Ajola Xoxa ka vendosur që t'ia fund thashethemeve dashakeqe që bëhen kryesisht në përjete sociale për një lidhje me saj dhe këngëtarit Kastro Zizon. Përmes një komenti në një nga postimet e saj në Instagram, Ajola Xoxa thot se me Kastro Zizon kanë qenë në klasa paralele në gjimnaz dhe e vetmja gjë që i bashkonte ishin olimpiada e fizikës dhe muzika. Postimi i plot. Kastro Zizon ose Klevis Begën, jo vetëm që nuk e kam patur kur të dashur, por as që nuk kam dalë ndë njëherë me të, dhe as që nuk e kemi pëlqyer ndë njëherë njëri tjetrin, madje as miq nuk kemi qenë në gjimnaz, ishim tek Petronini Luarasi, por në klasa paralele, pra të ndryshme. Të vetmet gjëra që na bashkonin ishin olimpiadat e fizikës dhe muzika. Kur isha në gjimnaz, këndoja edhe unë, ndërkohë që Kastro me mikun e tij të ngushtë Renin patën formuar grupin Tu Farm, që u bë shumë i famshëm në atë kohë dhe më patën kërkuar të këndoj një këngë me ta. Kënga u regjistrua në studio, por unë nuk dola kurrë në skenë me ta, sepse më pas u largova për studime jashtë Shqipërisë. Kështu që edhe pse kemi 20 vite që njihemi, thjesht e përshëndesim njëri tjetrin me respekt. Kaq.